Faleminderit, tashmë dita e angazhimit ka përfunduar për pjesëtarët e Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe zjarfikësve të Kosovës që kanë ardhur në Shënëmëri të Kuksit për të shuar zjarët që kanë kapluar atë zonë. Do të thotë që nga ora 6:30 e mëngjesit ata kanë qenë aktiv për të ballafaquar me këtë fatkeqësi natyrore dhe orari i tyre, do të thotë kur janë siguruar se gjithçka ka shkuar si duhet, ka përfunduar rreth orës 7 të mbrëmjes. Aktualisht ata gjenden në konviktin e Kuksit që është përcaktuar për ta për akomodim nga vetë shteti shqiptar dhe gjatë kësaj mbrëmjeje do të kontrollohet situata nëse ka nevojë për intervenim të mëtejshëm dhe nëse trupat e FSK-s dhe zjarfikësve do të duhet të dalin në teren gjatë mëngjesit të nesër. Si pas të gjitha gjasave dhe si pas parashikimeve që pjesarët e FSK-s kanë bërë në zonat ku kanë qenë të pozicionuar dhe kanë lokalizuar zjarin, nuk mund të ketë flak të mëdha dhe nuk paraqet rrezik që flakët të shpërndahen edhe në zonat e tjera përveç atyre në cilat kanë intervenuar. Vjen theksohet se përveç dëmeve materiale që ka pasur në florën dhe faunën e Shënëmërisë në Kukës të Shqipërisë, nuk ka pasur dëme në njerëz dhe se shtëpit të cilat gjenden në atë zonë nuk janë prekur nga zjarri, e po ashtu as nuk ka pasur nevojë që të evakuohen banorët e asaj zone. Gjatë ditës kanë intervenuar rreth 40 pjesëtar të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe një numër tjetër i zjarfikësve bashkë me të gjitha automjetet dhe mekanizmat të cilat ata i kanë në dispozicion për t'i menaxhuar këtë situata. Gjatë ditës në vizit tek ta ka qenë edhe ministri i mbrojtjes nga Prishtina Armen Mejaj, që i ka inkurajuar ata për punën që po bëjnë dhe se neve na tha se është në dispozicion që t'i dalë në ndihmë shtetit shqiptar, po që se ka nevojë ende dhe ballafaqohet me zjarre të mëtejme. Një sfidë shtesë gjatë kësaj periudhe ka qenë terreni gojja i vështirë në atë zonë, pasi që ka pasur edhe rrëkullisje të gurve gjatë kalljes pyjeve, dhe po ashtu edhe ka qenë terreni thepisur dhe as rruga nuk ka qenë fort e lehtë dhe as e shkurtër. Do të thotë që megjithatë trupat e dërguara në Kukës kanë qenë sipas deklaratave që na e kanë dhënë prorët e tyre, kanë qenë të trajnuar që t'i menaxhojnë edhe këtë lloj situatash dhe të dinë ta kontrollojnë situatën në terrene të thepisura. Po besoj që në kronikën në vazhdim do të mund të shihni edhe vizualisht kontributin dhe angazhimin që kanë pasur këto trupa gjatë ditës së sotme, të cilat ne i kemi marrë bashkë me kameramanin Erand Fysi dhe vozicin që nga ka shpjellir e atje gjatë në spancë. Ka që nga Kuksi. Mirë, Haris, faleminderit pa tjetër që materialet që keni përgatitur atje.